So, motrushe, unë Roza Lati publikisht me audio vizive të uroj gëzuar ditëlindjen, edhe jam me fat që të kam afër, edhe faleminderit që më ke bërë kumbarën e aurës, bukuroshe së vogël, ëngjëllit vogël, bebes tënde, gocës tënde, aura. Ndje me fat që më ke pranuar gjithë jetën në jetën tënde. Kjo është gjë e madhe, sepse jetojmë në një epokë që nuk ka shoqëri të sinqerta, që ka shumë shfrytëzim, që është bërë jeta shumë fast friendship, fast food, fast love, fast internet, fast information. Dhe e vlerësoj shumë që je detajiste, që nuk harron asgjë, që je aq korrekte. Unë jam vetë shumë korrekte dhe them s'ka shoqë si ju, po është një Mikela Pupa, të betohem. Të dua shumë, Miki. Happy birthday. E di qa ka menduar Mikel? Ka menduar kur kemi qenë bashk, po të drejtohem kështu direkte nga ekrani i telefonit, kemi qenë bashk në autostradën e Tirana Elbasan, duke u kthyer nga Elbasani, nëse mban mend, edhe mbaj mend që më ke thonë si u zhdukëm ne kështu një moment. Edhe që unë të kam thënë, këtu kam qenë gjithmonë duke të pritur. Kjo është Roza. Kjo Mikeli e ti për mu. I love you so much, Mikeli.